Ditën e gjykimit e merr Isën Allahu në pyetje. A ti ju ki thonë Benu Israelve, adhuron një mu dhe në anën teme? Si kur ta kisha thonë, ti do ta dije. Si kur ta kisha thonë, subhanallah. Si kur ta kisha thonë, do me thonë ki pe ullë vetën për Allah, si kur ta kisha thonë, o Zotë e kështë ditë. Dhe s'ka thonë, se ku më thonë. Kjo është maja e edebit. Ka thonë, ti o Zotë, e di që kam mrejna. E di që kam mrejna. Që do me thonë kjo? E di a jam të rrejt, as jam të rrejt. A e ku më thonë, as e ku më thonë. A më ka shkun men, as më ka shkun men. Ka thonë, pastaj e ka pastru vetë vetën nga dija e gajbit. Dhe ajo që ka i takon vetëm Zotit tonë të bare kjo vëtëara, fe kale, qështë e ka pastru? Tha, wala a'lamu ma fi nefsik. Ka thonë, nuk e di që ki në qenjën të ndë. Ti e di që ka të une, a une nuk e di që ka të ti. Kjo është kulmi e debit. E ka lavdru Zotin e ti dhe e ka cilësu se vetëm ti e di të pshehtën. Dhe ka thonë, inneke ente allamul ghuyub. Ka thonë, vërtet ti e i dishëm dhe i gjithë dishëm për të gjithë ratë të msheftat. Qka i mungon Zotit ton të bareke vë të ala? Qka i mungon? Nuk i mungon as një sen, as një gjuzije, as një kullije, që ka thonë Sheku Samë të imije, as grimca, as të përgjithshme. Nga se ka ateista që ka thonë, aje din të përgjithshmen, ama nuk e din detale. Kella, kurse si, edhe detalet edhe të përgjithshmen, edhe kullijatet edhe gjuzijatët. E din njërë se dijet qka do me thonë kjo shprehje. E unë nuk ju kumë thonë atyre, vetëm ata qka tim ke urdhru me thonë. Adhuron e Zotin, Allahun, Zotin tem dhe Zotin e juve. Isa alej salatu sëram ditën e gjikimit distancohet se unë nuk di pasim ke ngrit ti mua, nuk di që ka ndodhë me ta. Aj nuk di që ka ndodhë me ta, a ta adhurojnë, Allahun e rujtë. Ka thënë, o Zot, unë dërsa isha me ta, unë jam konë dëshmitar që ka mboha ta. Mirë, po pasim ma morë shpirtin dhe pasim ndrova jetë, ka thonë, ti e kujdestari tëre. E ti për çdo send je dëshmitar. Pra edhe kur kam qenë në gjallë, edhe kur kam vdek, ty të dëgjenjët e ki për cilë. Ka thonë, si ti dënojsh, ata janë robët e tu. Nëse i dënon, ata janë robrit e tu. Ku është edebi? Shikosh ka të Ibn Qayyim el-Jauziyja, që kjo është kulmi, maja e edebit në që këtë vend. Kur të folsh me Allahun te bareke wa taala. Pra, çështja është çështje Zoti me robrit e tij. Çështje bamirësie me robrit e tij. Isa alayhi salatu wasalam pi thot Allahu xhallahu ala. Këta njerëz janë robët e tu, nuk janë robë dikujt tjetër. Janë robët e tu, nuk janë robët të dikujt tjetër. Sikur ti i dënon, nëse i dënon. Megjithse janë robët e tu, ti nuk i dënon vetëm se ata kanë qenë robë të padëgjueshëm. Ki që ta e ka thonë që keq preje. In tu'adhibhum fa innahum ibaduk. Nëse ti i dënon o Zot njerëzit që kanë bë kufër dhe zullum, ti i dënon, ata janë robët e tu. Thot Ibn Qayyim el-Jauziyja. Kjo çka do të thonë? Çka i ka thënë Allahu xhallahu ala? Këto janë robët e tu. Nëse ju bën mirë, këto e meritojnë se janë robët e tu. Ti e di më mirë kush e meriton mirë, të mirën. Po nëse i dënon, këto janë robët e tu dhe ti e din rebelin dhe mos rebelin prej tyre. Kjo është kuptimi. Sikur ata mos kishin qenë ndaj teje mëkatar, si kishe dënuar. Nga se shkalla e zotësisë me qenë Zot, karshirobit të vet, o e ban të drejt që me e mëshirua dhe me e begatua. Cili është haki Allahu xhallahu ala me robët e tij? Mi mëshirua, po. Mu bë i mirë me ta. A është Allahu xhallahu ala i mirë me neve? Po. Na ka dhënë sy, na ka dhënë vesh, na ka dhënë gojë, na ka dhënë fuqi, na ka dhënë takat, na ka dhënë mendje, na ka dhënë libër, na ka dhënë laps, na i ka dhënë të gjitha Zoti on xhallahu xhallahu. Na ka shtruar, na ka zhvilluar, na ka rrit. Çfarë na ka dhënë te bareke ve teala. Nëse i numroni, nuk i dilnin çosh kur. Po atëherë pse i dënon? Shiko. Shiko në përgjigjen e Isait alayhi salatu wasalam, mirë pa e ka thonë me edep. E ka thonë me edep. Autoriteti i Zotit kundrejt përballë robëve të tij e ban që tjetë i but me ta. Zotnia është i but me robin. Allahu është i but me robin. Atar thot Ibn Qayyimi, "Felimadha yu'adhib?" Pse dënon ai? Pse dënon më i mëshirshmi prej atyre që mëshirojnë? Pse? A janë më i mëshirshmi? Ti mund me ta fol një njeri, mund me ta fol një vëlla, mund me ta fol një mik, mund me ta fol baba, mund me ta fol armiku.
Atëherë pse dënon më i mëshirshmi? Thot Ibn Qayyim el-Jauziyja, më bujari prej bujarëve, ai i cili begaton dhe mirëbërzve ndaj robëve të tij, se e kanë kalu kufinin e rebelimit. Pse dënon i mëshirshmi vëlla? Se e ki kalu edhe e ka kalu robi kufinin. Nana nuk dënon vetëm se ku të kalohet kufini. Andaj ka thënë Ibn Qayyim el-Jauziyja te hadithi i shpjegimit, a shikoni këtë gruaje e cila e ka marrë djalin e tij në gjinin e tij, a e kishte hedhur në zjarr? Tha sahabët, ja Rasulullah. Tha Allahu është më i mëshirshëm me robin se sa kjo nanë me fëmijën e vet. Atar pse e hedh në zjarr? Laula faratu utuhim, se ata e kanë tepru në krim, në zullum. Wa ibauhum an ta'atihi, se kanë refuzuar me të madhe me e fut vetën në adhurimin ndaj Zotit të tyre. Andaj ata e kanë meritu në mënyrë absolute dënimin. Ata e kanë meritu në mënyrë absolute dënimin. Pse dënon më i mëshirshmi? Se i ka kalu kitë kufit e edejbit, kirob. I ka kalu kitë kufit e zullumit. I ka kalu kitë kufit e shirkut. O lezër, Allahu nuk dënon se nuk ka nevoj me dënu. Ai edhe pa dënu a i fort. Ai edhe pa e fut njeri unë gjehenam është i fort. Ai edhe pa e dënu. A dhe Ibn Qayyim el-Jauziyja e ka pru meselën e gjehenimit polemik. E ka pru polemik dhe prej argumenteve që ka argumentu se gjenemi merë fund, ka thonë sa i s'ka nevoj me kalzu fuqi. Gjelle gjelalu. Pra, kur thot dikush, Allahu është i fort, po. A mundet mu ka një fort pa e kalzu forcën? Po. Argumentu me shumë argumente, një prej tëre kjo. Një prej tëre kjo. Argumentu dhe me tjera, ka thonë, prej argumenteve se ai është i fort edhe se kalzon forcën, ku është? Ka thonë se duron. Bëhet shirk, duron. Mohohet, duron. I bëhet kufër, duron. Bëhet zullum, duron. I torturohen miqt, duron. Torturohen muslimantaj, duron. Kë nuk do me thonë sa di ka ndalë pi kontrole. Gjelle wa ala. Mirë, po pëse se kalzon forcën me njëherë? Ka thonë se i forti nuk e kalzon forcën. I forti nuk e kalzon forcën. Dhe ka thonë për nga mësën, lej se shedidu bisura. Nuk është i forta i cili ka mundësi mërë praptu tjetërin. Mirë, po i forti është i cili e mund edhe e mbizotron mëlefin e tina. Ande ka thënë Ibn Qayyim el-Jauziyja se ki hiwar, khitab të folurit e Isës është maja e edebit. Është maja e edebit. Pra çish i ka thënë Allahu xhallahu ala Isës? Pse ki thënë? A ki thënë? Ka thënë sikur ta kisha thënë e kishe ditë. Ti e di çka kanë në mua edhe unë nuk e di çka kanë tyje. Ka thënë ti di të msheftat e unë nuk i dije. Kjo është edep me Allahun te bareke ve teala.